Shenjat e horoskopit që e dashurojnë verën dhe shenja e parë është dhe motherfucking shqiptari që ka një afinitet për verën sepse i kujton pushimet dhe gjithë vendet ku do të dëshironte që të udhëtonte dhe ndërsa në thelb një shqiptar mund të gjejë argëtim në çfarëdo lloj situate, është më e lehtë kur moti është i bukur, i ngrohtë dhe më në fund ata marrin pjesë në disa prej aktiviteteve të tyre të preferuara, qoftë ky një sport specifik, një ecje në natyrë, një aktivitet ujor, apo thjesht duke kaluar kohë pranë pishinës, deti, duke marrë reze në plazh dhe jeta normalisht është më mirë kur një shqiptar nuk ndihet i kufizuar, por asnjë lloj gjëje nuk e kufizon një shqiptar dhe nuk e ndalon që të argëtohet. Shenja e dytë është binjakët. Binjakët e duan verën sepse muajt e verës janë gjithmonë plot ngjarje, risi, gjëra të reja, risin binjakët e dashurojnë që të shkojnë në vende të reja, që të takojnë njerëz të rinj, të krijojnë kontakte dhe të argëtojnë gjithashtu dhe binjakët nuk e duan rutinën, sigurisht që edhe punën, sinqerisht, nuk është se e duan shumë, kështu që ideja e pasurit sa më shumë kohë të lirë për të marrë me pasionet e tyre dhe për të argëtuar është në thelb një lumturi për ta. Dhe shenja e fundit është shenja e luanit, sigurisht, të sunduar nga dielli, kanë kuptim për luanët këto ditët e gjata dhe të nxehta të verës. Luanët duan çdo gjë që lidhet me verën. Qoftë ngjarje shoqërore, udhëtimet, apo edhe këto veshjet e verës për të cilën ata dashurojnë faktin që duan të tregojnë hiret e tyre dhe të ekspozojnë këto veshjet sa më të bukura që t'i kenë në garderobën e tyre dhe sigurisht datëlindjet e tyre dhe është në thelb një festë tremujore për luanët dhe ka të ngjarë që ata ta kalojnë pjesën tjetër të vitit duke pritur që të vijë sërish qershori dhe të argëtohen, por kush mund t'i fajsojë ata, sepse kush mund të shkëlqejë më shumë se sa një luanë në diellin e verës. Sigurisht që gaforja. Që ka gjithë shenjat.